Përshëndetje, desha t'ju tregoj historinë e familjes tonë, që është shumë e çuditshme për të tjerët, por për neve shumë normale. Unë jam një grua 43 vjeçare, kam burrin 45 vjeçar, vajzën 22 vjeçare dhe djalin 20 vjeçar. Ne, si familje, e kryejmë atë punën gjithmonë bashkë. Me djalin nuk e kishim provuar ende, por me vajzën tonë po, pasi ajo është më e rritur. Por ja, po ja filloj që nga fillimi, ne jemi një familje shumë ndje hapur, shëtisim në përshtëpe pa rroba në tropë. Përveç djalit ton, i cili, që nga mosha e re, kishte ikur jashtë vendit, për të shkolluar dhe nuk u kthye deri tash para një jave. Ai e dente mirë për familjen ton se si ishe. Nëse burrit i bëhej ajo puna, ai e bënte me mua. Pashtu bashkangjitej edhe vajza jonë. Dhe e bënim atë punën që të tresë bashku. Shpeshherë unë i lëpia zogun vajzës time, ajo i lëpin burritim shkupin e kështu me ran. Një ditë teksa isha shtrirë në shtratë me një fustan transparent të gjumit, dhe po pija një pije, u fu djali në dhomë dhe filloi të qajë. Unë e dija që kishte disa vite që a i kishte një të dashur, dhe mendoja që a i a kryen atë punën qdo hera sajnë. E pyeta se qëfar ke, më tha, unë nuk kam shka. Filluva të qesh, dhe i thash, si nuk ke shka, ashto, tha a i. Unë e mbaja mend si i vogël që a i kishte një shka, qëfar ndodhi me të. A i më tregoi që shkopin e ka shumë të vogël, dhe se ende nuk i ka kryer atë punën asnjëherë. Po Joana, a nuk të kërkon që të bësh atë punën me ta? Më tha po, por gjithmonë i them është ende hera. Dhe ajo e kryen atë punën me një shkop nga silikoni. Ndërsa on, kur jam vetëm, e prejk me dorë, derisa të derdhem. E ofrova afër dhe i thash, që të ma tregonte shkopin e ti. U ofrua dhe me të vërtet e kishte një shkop shumë të vogël, por edhe të hodhë. E dija që me të nuk mund të bënte asgjë. Prandaj më kujtohet, që burri im më kishte treguar për një shokun e ti, që e kishte shkopin në këtë lloj forme, dhe kishte përdorur disa krema për rritje dhe thrashje të shkopit, dhe kishte funksionuar tek ai, prandaj i thash, mos u shqetëso, sepse do të bëjmë zgjidhjen edhe ty. Aty i kapa shkopin dhe fillova të jalëpia. A i më tha, nën, kjo është një ndjenjë shumë e mirë. Unë shumë shpejt do të derdhe, dhe unë i thash të lutem derdhe brenda në gojën time. Dhe pas disa lëvizjeve dhe lëpirjeve të ti, a ju derdhe, u kënaqet shumë nga kjo gjë. Pas asaj i thash, tani eja të bëjmë atë punën. A i më shikante me habi se e dente që s'mund të bëja gjë. U afrua dhe mundohej të ma foste dhe në ato momente hyri burri në dhomën tonë dhe na pa se qëfar po bënim. Më pyete dhe unë fillova që t'i tregoja rasin e djalit tonë. A i më tha që ka zgjidhje edhe për këtë. E nëzori shkopin e tim që i kishte gjysëm të ngritur.
Vejta djalit lëpia, aje lëpiu me njëherë dhe aty e kuptova, që aje, kur ishte jashtë vendit, e kishte kryer atë punën me shokët e ti, sepse shihej nga përvoja e ti dhe gjestet që bënte, dhe i thash burrit, tani më kthe të pasme, dhe nga dalja futi në të pasme, po ja kryen të atë punën djalit tonë. A i bërtiste nga kënaqësia, dhe i thonte mos ndalo babi, a e nuk ndalante. Po e shijonin kryerjen e asaj punës që të dy së bashku. Pas asaj, burri filloi t'i lëpi shkopin e djalit, dhe i tha e ja tani dhe ma fote në të pasme, dhe djali filloi që ta foste, ata po kënaqëshin të dy, teksa unë ofrova, dhe jo i lëpia, shkupin e burrit tem, dhe në ato moment o fot edhe vajza jo, në dhomën ku eshim ne, dhe tha, si nuk më keni pritur dhe rita ne. U oj dhe filloj ta lëpin të zokun tem, po kënaqëshim të gjithë së bashku, si familje, duke kryer atë punën. Kështu vazhdonim çdo ditë, derisa, burri em i bleu një krem për lyerje të shkopit djali tonë, dhe aje, brenda një muaje, i bëri efekt. Sa që shkopi i ti u rrit më shumë se i burri tem, dhe sa herë që më bënte atë punën, e kisha të vështirë kilimin. Por më pas, më mësohej zogu dhe më kënaqte shumë. Pas asaj, djali e thirri të dashurën e ti, të vente dhe të rinte tek ne, dhe të gjithë së bashku vendosëm që brenda javës, djalin ta fejonim e ta martonim. Dhe ashtu u bë, ne bëm një dasëm të madhe, me shumë të ftuar, dhe u kënaqëm shumë atë ditë, ndërsa të nesërmën mbajtëm një mbledhje familjare, ku i treguam edhe nusës se çfarë familje e hapur jemi ne. Dhe ajo pranoi gjithçka edhe që të kryen të atë punën, edhe me burrin, edhe me neve të gjithëve në grotë. Dhe pas kësaj, ne vazhduam shumë të lumtur. Për të ndjekur historitë e tjera, bëjeni kanalin subscribe. Faleminderit që na ndoqët.